edhe sonte me misionin dueli botror, misionin që i kushtohet Kupës së Botës Katari 2022. E pasi që sonte nuk kemi ndeshje për të analizuar në kuadër të Kupës së Botës, do të ndalemi tek ndeshja e parë gjysmë finale që luhet nesër në mes të Argentinës dhe Kroacisë. E natyrisht do t'i analizojmë në detaj rritjen e kryet dy kombëtareve në gjysmë finale, por natyrisht nuk do të mungojnë edhe sonte pjesa argëtuese dhe duel intervista. Si çdo natë tjetër sonte do të kemi një super panel këtu në studion e duelit botror. Po sonte me neve është Robert Gjeraj, futbolist, mirëseerdhe, knatësi. Mirëseerdhe gjeta. Arben Fetahu, knatësi. Knatësi imja. Birbër Sukoli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, më njëherët du me përfitu prej rastet. Po vi prej qytetit edhe i parë disa postime për policinë e Kosovës që është në Mitrovicë. Edhe me thënë të vërtetën e mora përsipër që posa të hapen studio, ne hemën të gjithëve këtu me i përshëndet policinë e Kosovës në Mitrovicë, pash shumë gazetarë të guximshëm edhe pash popullatën shqiptare që jetën atje të guximshëm. I përshëndet të gjithë, ne hemën gjithëve këtu. Edhe në kohën dhe në momentin kur në nevojitet homogenizimi maj madhë, mirë kishte me qenë shumë ma shpesh me i përmen këtë sakrifit që e bëjnë policitan në verit Kosovës. Pa dishim. Mirë, e po ashtu sonë dhe pjesë të panelit i kemi edhe kolegon tonë Artan Bakija. Artan, përshëndetje, knatësi që e sonë të mene. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Gjithashtu mene se gjithë donat tjetër Ismet Munishe, në brama Ismet. Në brama. Dhe po ashtu edhe Afrim të Vërlani, knatësi, tukës i zakonështë. Mirëmbrëma. Fillimisht i ftojmë të gjithë shikuesit e emisioni Dueli Botror që të hynë faqen tonë në Facebook, RTV Duagjini dhe Dueli Sportiv të votoni se cila kombëtare do të kalojë gjysmë finalen e parë që zhvillohet nesër ndërmjet kombëtarëve të Argentinës dhe Kroacisë. Pra keni opsionin Argentina apo Kroacia vetëm në Facebook tek faqja jonë dhe natyrisht vota ime shkon më njëherë për Kroacinë. Shola nuk këndron deri në fund. Jo, jo, në Kroacin, jam i vendosur të stoj deri në fund, jo. Deri në fund të emisionit patjetër që ndron, po. Pas shqyrtimit të rrethanave të përgjithshme dhe atyre specifike lidhur me incidentet e mbrëmshme, Këshilli për parandalimin e dhunës në sport ka hartuar kërkesat dhe rekomandimet ku ndalohet pjesëmarrja në mënyrë të organizuar dhe me çfarë dyshenje dalluese të gjitha grupeve të tifozëve në ndeshjet e basketbollit, të cilat organizohen nga Federata e Basketbollit të Kosovës deri në një njoftim tjetër. Kërkohet nga Federata e Basketbollit të Kosovës që të aplikoj me rigorozitetin maksimal të gjitha dispozitat normative përkatëse që janë në kuadër të propozicioneve të garave të FBK-s. Kërkohet nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit që ta përfshijë planifikimin buxhetor për vitin 2023 vendosjen e sistemit të kamerave të sigurisë në të gjitha palestrat sportive, ndërsa në vazhdim të procesit vendosja kamerave të sigurisë të bëhet edhe në të gjitha stadiumet e futbollit. Arben, po filloj me juve, pasi që ne dje këtu i kemi komentu disa pamja spak të mira që vinin nga palestrat e basketbolit, ku pam edhe dhun. Po, për fatë keshë, në thëtë në një situatë, si që përmendi profesori ndërrum, kur në nevojitet homogenizimi ma shumë se kur, ne shpërfaqëm një shprehjet dhunës të papame dhe të pa arsyshme, të pa justifikushme në asnjë moment, edhe arritëm që me veprimet e disa individve sigurisht të papërgjeshëm brenda kësaj palestre të qojmë për spital, të bojmë për spital 4 policëtanë. Në një situatë ku policia Kosovës po e bëmë punën më të mirë të mundshme për të nëndihmu në organizimin e këtyre ngjarjeve sportive me ato kapacitetet limitume që i ka, për shkak se janë të fokusuar pikrisht në veri që e përmendi profesori, dhe të këto dy tifozëri mbram e tregu një pamaturi të madhe dhe e bën ato që po e shohim në ekranet të cilat janë prapa jush. Sot e kishim menjëherë takimin urgjent të thirrur nga kryetari Besim Hoti, kryetari Këshillit Kombëtar. Unë kam rastisë të jem pjesë e këtij këshilli edhe sipas thirrjes zyrtare për shkak se jam i vetmi përfaqësues i federatave sportive aty. Po më desh të raportoj në cilësinë e raportuesit sot me të regu se që ka ndodhë mbrame dhe që ka duhet bëjmë tutje për të evitu situatat e tila në tarnë.
edhe përfundimisht këshilli unanimisht i miratoi këto rekomandime të cilat i lexove ti paraprakisht. Tash i mbetet Federatës Basketbollit që të bëjë më të mirën për të evituar situatat e tilla në të ardhmen, edhe që nesër e kemi takimin e parë me përfaqësues të gjitha ekipeve Superligës, ku do t'ja prezentoj këto masa dhe do të mirëme vesh bashkarisht çka të bëjmë të ardhmen për të evituar momente të tilla në basketboll. Basketbolli po që është sport shumë i shikuar në Kosovë, ndoshta më i shikuar i më i përcjellur, po këto situata dhe këto skena çfarë ishin mbrojnë palestrën e Prishtinës vërtet nuk japin, nuk kanë kur farë do të bien, në fakt janë shumë dëmshme edhe për basketbollin dhe për sportin përgjithësi, po e kultivojnë një ndjesi dhunde, një agresivitet vërtet jo racional, të cilin nuk e di, dhe një animozitet mes tifozërive, të cilat masnej po shkonin po pasqyrohet në një animozitet edhe më gjerë mes qyteteve, që vërtet nuk ka vend në terrenet sportive çfarë do qofshin, në basketbol aq më pak. Ne do të marrim masa për te atyre të cilat janë numru prej këshillit kombëtar, dhe këto do t'ja bëjmë të ditur në momentin kër ato të vendosim prej bordit Federatës Basketbolit. Po një gjë mund të them që Këshilli i ka pas parasysh gjitha rrethanat e asaj, që si ka ardhur deri te ky eksces, ju e dini, mbase përshikues është me rëndësi theksohet që Federata e Basketbollit i ka ndaluar udhëtimin e tifozëve mysafir për të gjitha ndeshjet e Superligës mas xhiros 7, mas 1-4 të zgarës, kur e kemi zhvilluar, kemi vlerësuar që nuk është mirë që të kemi përballje të tifozërive ndryshme brenda një palestre. Por për organizimet e kupës dhe superkupës nuk ka pas ndalesë të tillë për shkak se këto organizohen në qytet vetëm, edhe ideja është që ai qytet duhet të jetë neutral. Këtu mbrojm lujt i Prishtina në palestrën e vet, por shumë lehtë ka mund të jetë cila do prej skuadrave tjera të Superligës, e cila është ndeshme Prishtinën, sepse gara është vërtet e ngushtë si vjet me të gjitha ekipeve. Edhe ideja ka qenë që të japi mundësi të gjitha ekipeve të pjesëmarrjes të barabartë brenda palestrës. Ashtu edhe ka ndodhur. Ne kemi ndërmarrë disa hapa paraprakisht në konsultim dhe në koordinim me policinë. E kemi krijuar një shirit sigurisë mes dy tifozërive, e kemi limituar numrin e ulseve, megjithëse palestra është shumë më shumë se aq, ne kemi shit vetëm do të organizatorin këtë rast, KBS Gal Prishtina, të dy palëve o kanë ndaka 600 bileta, i kemi hek karriget të cilat janë për rreth terenit për të siguruar mos cenimin e fushës, po kjo që ndodhi në përfundim çerekut dytë vërtet do të s'ka fjalë tjetër me të cilën mund të përgjigjem kësaj, veç them se duhet ta dënojmë spari ne si organizator të garës e pastaj i gjithë komunitetit sportiv. Zotëri Fetau, sa ka qenë pra kosto e dëmit deri më tani, sepse janë raportuar disa shifra, por a keni informacion nga ana juaj? Po, e kemi informacionin zyrtar. Tash këtu pamë se ato i shihni ju, do të thotë janë informacionin zyrtar nga komisioni i cili është krijuar prej vetë pallatit. Sot për këtë dëmeve që janë shkaktuar materiale brenda pallatit. Edhe duhet jenë mbi 250 karrige nga këto që po i shohim terren, do të nga karriget plastike, edhe janë nëse zgaboj rreth 50 karrige tjera në pjesën e sipër me ato të cilat janë ndrurë, të cilat janë të demoluara. Për te i kësaj është demoluar edhe rrethoja mbajtëse, disa dyr, xhamat të ndryshëm të thyrë, do të thotë pas gjithë kësaj rrëmuje. Kostoja sa do të jetë përfundimisht nuk e di, nuk e kam një paralogari të kësaj, po do të kaloj 50.000 se nuk gaboj sot pash disa vjetra mia sigurisht do të jetë përfundimisht. Kjo është nga përvoja që kemi pas me renovimet palestra nga e kaluara, do të do të jetë spa ku aq për më tepër se kaq do të thotë është dëmtuar edhe parketi në 3-4 vende pe mjete piroteknike që atje hedh. Këto do t'i paguaj Federata e Basketbollit të Kosovës ose si Gal Prishtina si bashkëorganizator të kësaj trener, sepse s'ka kusht tjetër t'i paguaj. Përfundimisht edhe Federata e Basketbollit të Kosovës nuk ka që fond, që ka fondet mjaftueshëm, do të bëjë një kërkesë në MKRS për të mbuluar këtë kosto, po sigurisht që kosto e këtij organizimi duhet mbulohet prej këtyre dy entiteteve të cilat kanë qenë organizator ose bashkëorganizator këtij evenimenti, sepse Pallati i Rinisë dhe Sporteve shfrytëzohet prej të gjitha sporteve me dorë dhe futsallit, edhe madje edhe për sporteve luftarake në momentin kur kanë organizime të garave e tjera, kështu që nuk është që basketbolli po e krijon dëm, edhe tash duhet ta psojnë edhe të gjitha sportet e tjera, do të thotë paralelisht. Kështu që duhet bëjmë një plan shumë të shpejtë për sanimin e palestrës, është vetëm një palestër bashkë me një tetorin që shfrytëzohet për sporte me dorë. Edhe një tetori ka, do të thotë shfrytëzohet vetëm për një pjesë ditës, palestra e pallatit të rinisë së sporteve shfrytëzohet për orës 6 të mëngjesit
deri në ora 11 natës, nëse zgabej, do të thotë për të gjithë sportistët që zhvillojnë aktivitetin aty, kështu që kërkon një intervenim urgjent prej gjitha institucioneve në këtë rast për ta shtyp para sanimin sa më shpejt të jetë mund. Zdrifeta është kërkuar edhe vendosja e sistemit të kamerave të sigurisë në të gjitha palestrat. Pra kjo është bërë, kjo kërkesë është bërë sot, pra gjatë mbledhjes apo jo? Në fakt ndres kjo është bërë më herët. Do thotë kërkesën e kemi paraqit para disa javësh në ministri tek ministri, sepse këshilli pjesë e cilit jam dhënë, do thotë e ka këtë funksion që i bën rekomandime ministrit dhe ministri na e ka miratuar këtë a priori, do thotë sepse e kemi konsideruar që është një prej masave me të cilat do të mund të shërbejnë pastaj organet të rendit. Edhe gjatë zhvillimit të gjitha aktiviteteve, por edhe pas për të kryer pjesën e vet punës, qoftë hetimore, qoftë ndjekjes penale, sepse një prej telasheve cila po na përcjell tash sa vite në sportin e Kosovës, un do të thotë nuk mund të flas për sporte të tjera, por për basketbollin, të cilin u dhëheqi tash 4 vjet të gjys, do të thotë kemi telashe të vazhdueshme dhe është krijuar një farë ndjenje mos ndëshkueshmërisë për këto veprime. Këto veprime nuk mund të konsiderohen më si shkelje e rendit të qetësisë publike, nuk mund të konsiderohen vepra të lehta ose kundërvojtëse. Këto vërtet përfshirë këto të mbrëmshme, do të thotë këto janë huliganizëm, edhe sipas vetë definicionit e huliganizmi është vepër penale e ndëshkueshme me ligj në mënyrë mjaft rrept. Ajo që është duke ndodhur sot, do të ndodhë edhe nesër dhe ditëve në vijim, është që ne do të bashkëpunojmë në tërsi, do të thotë me policinë e Kosovës, veçse kemi filluar koordinimin me ta për të përcjellë të gjitha materialet të cilat i kemi në dispozicion, të gjitha vërtetimet të cilat i kemi bë, për të tentuar me siguri që të kemi një reagim më trept. Duhet të thonë që krye prokurori në detyrë aktualisht zoti Kelmendi, do thotë është ka qenë në kontakt prej mbrëmë, do thotë drejt për drejtë prej momentit kur ka filluar të ndodhë incidenti e deri para disa orësh kur jemi ndëgjuar herën e fundit dhe edhe prokuroria i ka pas dy persona në vend të ngjarjes. Mbrëmë dy prokuror kanë qenë në vend ngjarjes mbrëmë, edhe është duke i kryer punën e vet për të ndihmuar të gjithë komunitetit për mos me pas situata të tilla në të ardhmen. Vendosja e sistemeve të sigurisë është një për rekomandimin që këshilli ka bërë para këtij incidenti, edhe kemi konsideruar që është domosdoshme. Fillimisht do të thotë është menduar që të vendoset vetëm për shkak të infrastrukturës, për shkak se kemi bërë një analizë të infrastrukturës të palestrave edhe stadiumeve të futbollit, për shkak se qëllimi i këtyre sistemeve të sigurisë është të parandalojnë apo të identifikojnë kryesit e veprave të ndryshme brenda ngjarjeve sportive. Ne kemi një sistem të vendosur të kamerave, aty i kemi pas 6 kamera mbrojmë prej partnerit tonë mediatik e cile ka transmitu në ndeshin dhe kemi incizimit mjaftushme, po duhet kemi edhe sisteme të kamerave të cilat i përcjellin gjithçka që ndodh mbrenda palestrës dhe gjithçka që ndodh mbrenda stadiumeve, por për shkak se stadiumi në Superligë nga informatat që ne i kemi marrë në këshill disa prej tyre e kanë më të vështirë vendosjen e këtyre për të mbuluar të gjitha tribunat, është mendu që të kemi gjatë vitit 2023 në pjesën e dytë vitit edhe një analizë më të thukë se ku duhet vendosë sakt për të mbulu gjithë shka, po është një domosdoshmëri dhe është një urgjencë cilën edhe sot në këshill na është thënë prej ministrisë që do të trajtohet me prioritetin më të madh në mënyrë që të evitojmë situata të tilla në të ardhmen. Rifitoj për fund me qenë se të kemi në studio e sot kam por një lajmë që klubit e basketbol bashkimi ka pasur problem me pajisjen e vizave nëse nuk gaboj. Klubi Basketbol Bashkimi për sigurisht për garin në Ligën Ballkanike në Bullgari. Për fat keq unë sot jam marr gjithë ditën me këtë incident, rres mund t'jap një përgjigje për to, nuk kam informat për to. Okej. Mirë, do të kalojmë erza tek Kupa Botës të futboll apo jo? Do kalojmë tek Kupa Botës. Ata ndrojnë kontarën apo jo? Ata ndrojnë kontarën apo jo? Për Kupa Botës. Po. E fillimisht më thonë që çiftin e parë gjysmë finalistë kam qelluar prej çerek finales. E ke qelluar? E kam qelluar në një medium tjetër. Po çiftin e dytë e kam huç totalisht. Te dy aty kam prognozuar. Ne kemi rastin. Kam thonë që luan Anglia me Portugalin gjysmë finale, po m'doli tërsisht e kundërta. Në realitet, gjithashtu kam thonë që kishtë qenë mirë nështëta për sportin me u këthyja e finalja vjetët, nëse s'ka bëjë trenerë të 86-ës, apo Argentina-Anglia në finale, gola e famshme. Gjysmë finale. A gjysmë finale, po. Kam mendu që do të ishte mirë që të kthehet ai edhe një herë në nivel finales, po ja që s'po ndodh kësaj. Unë bëj tifo për Kroacinë, në parim bëj tifo për shtetet e vogla, një të tillë dhe edhe përfaqësoj, kështu që kam qef me mendu që dhe shtetet e vogla kanë mundësi me bë rezultate heroike. Në realitet, i kemi një shtet vogël me përmasa,
në këto gjysmë finale, edhe një shtet vogël në kuptim sportiv. Po. Maroko, kështu që për të dyja prej tyre kisha bërë tifo sot, nëse më pyet kush mendon që shkoi që shkon tutje, unë them që Franca është ekipi më i mirë, më cilësor, dhe arsyeja pse kam thonë që Anglia do të shkojë tutje është për shkak se bëj tifo për Anglinë. Kështu që pak kështu si tifoz po them që kam shpresë Franca me Kroacinë me lutën fund. Mirë, me qenë se jemi të këto ndeshjet e kupës e botës, e kemi edhe një fotografi. Argentina dhe Kroacia janë takuar vetëm dy herë në kampionate botërore. Në vitin 1994, ndeshja kishte përfunduar me rezultat bara 0-0, kurse në vitin 2018, Kroacia triumfoi me rezultat 3-0. Ismet, sa ka gjasa që Kroacia ta mposhtë Argentinën me këtë rezultat ka gjbindës, si kurse, ose për afërsisht e një 3-0, si kurse në herën e kaluar në vitin 2018? Kjo është se cila loja storje në veti. Lemo një vit kalendari kënë ndryshojnë shumë sene. Lemo 4 vite ka shumë ndryshime. Por Kroacia i tregoi dhënë me Brazilin, edhe tashti përveç Francës që është pak ma favorit në raport me Marokun, gjasat e Kroacisa dhe Argentinës i kësha cilësu 50-50. Tash kush mund mi prish këto ekuilibra, është këtë zëtë një me numërin 10, Se dhe se dy janë me dhejtë. Dhe që janë. Na krejtë e dim këtu që shka me lujtë Modriqi. Gjithmonë në stilin e ti, në nivelin e ti. Por, Messi është lejtar që ka ma gji. Edhe nëse atë dit e ka atë fuqinë, atë din se ka njerë ju hargjohet ma gjia, i keni pa ato prallat, jetë pa ma gji, ta një apet i vjenë. Nëse këtina... Nëse këtina i vjen magjia, atëre bim poshtë krejtë. Kam prej flokë ma herë. Mirë pirri. Artan, ti që ka po mendon? Kroacia apo Argentina? Kroacia është në një moment tjerëzakonshëm historik të frimzun shumë. Dhe kam thonë edhe për ndeshen me Brazilin që ekipi Kroacis ka një motiv plus. Kjo është puna që kur je shumë i madhë në raport me dikon tjetë që është i vogël, ka njëherë kite lashe me topo, më bëmi re, korit e shtojnë, që këndo ka re i të voglën, më bëmi re, a i ti qush me dojnë rrugë, kështu që në tjetin pozicion është Argentina në këtë rast. Argentina është në presion, më nëj, për shkak se pritet gjithë bota, për e të numëri banorëve është shumë i madhë, janë dy shtete diametralisht kundër ta si përka numëri banorëve, si përka hapsina. Në anën tjetër, kroatët janë super të motivuar. E kanë mujt Brazilin, se më s'mi mujt Argentinën. Kur, me sa diun, kuotat fillestare kanë qenë që Brazili ka pas kuotën më të lartën. Për... Kështu që jemi të folë për një gjysëm finale ku luin detajet vogla shumë. Bëj tifo për Kroacinë, mirë po në këtë rast, ndoshta është momenti që edhe Messi, për hirtë Messit, mi fitu kupën e botës, që mi mbyllë një kapitull ashtu si që kishtë dhe mi pasije. Për ndryshe, po thëmë, presjoni më dhej që është të nënë Argentines, dhe kratë kanë mi pas luksin se në vetë fitore në Brazilit më dhej që kanë kry një pun të jashtë zakonshme. Nëse shkojnë me penala, atëherë, pa diskutim, gullmani i Kroacis të rëgoj që është një Po për ndryshe, cilë në komtuare ke favorizu dhe rimetane, me përja shtem të Kroacis që e cekje pak më hire? Dy komtuare ke më favorizu, përveç Kroacis, Amerikën edhe Anglinë. Së ndrejtë, apo kështë? Anglia, Anglinë. Gjitha e kime tri. Për caktosë të ribagia me një komtuare. Në dojle dhe unë muzikantë, në muzikantë atë të në hardi kemi ka tri opcione. Jënë tri akordet kryonë për tri notave, s'ka akord me një notë, Kështu që shpresoj që kemë po një futbol fantastik. Robert, si pas te e ku shkën tutje janë? Une me këqy me dëshirë kom qef Kroacia me shku. Ekipët që une i favorizoj nuk jënë pjesë e kampionatit, sepse une me Italinë jam, Italia sështë. Kështu që i kom favorizu për i fillimit Argentinë dhe Kroacisë, sepse lujnë lejtarët... Pasë pas përshim këtë botërore, Robert. Po,
Po që të po diskutohet kush me marrë kupën e botës. Se ti shkon Italia se është diskutu. Ti shkon Italia se është diskutu. Kështu që po mendoj që një fjalë u gjithë kush trenë herë tre çdo herë. Po mendoj që Kroacia pra merr Brazili. Mire koma se s'ke edhe Brazili. Ja ti shkon Italia. Ma ndryshe i shpol, po po mendoj që është një ndeshje barabart, është një ndeshje shumë e vështirë, mirë po Kroacia për kohën psiqike janë më të qetë. Se kanë mujtë edhe Brazilin, ndërsa Argentina prej në krakesës që e ka që shtadë Artani, që prej publikut e prej shtetit me fitu, edhe Messi që për petë që të kupë me marë me patjetër, unë përmenej që s'munët me marë, sepse në qëfar në gjendje e kumë pohë në Argentinën në ndeshë me Hollandën, 20 minuta dhere kërë u barazuj loja, të ek topa të naltë, të imshu topit besa me kry lojen, atërë nuk përmenej që me Kroacinë mundet me do që ashtu. Kështu që dëshira jema me shku Kroacia, po ta shojmë vazhdim, mirë po... Nuk i dhjet, a? Nuk i dhjet, 50-50, që shta i smeti që shtë komukon loja. Edhe pse Kroacia në mesin e vetë kolektor kampion shumë që i kanë provu këto ndeshjet e vështira dhe kanë me përballu më lehtë se Argentina. Prof? Të motivum janë të dy ekipe. Kroacia gjithmonë është e motivume, sepse kanë atë motivin që e nxjerë maksimumin për ekipit, pa marë parasysh kush është, kush e vesh këtë fanel me këtë flamur të Kroacisë, e japin gjithmonë maksimumin. Kjo është një. E dyta, kur është në pytje motivi, asë njerë e Argentinën nuk e kom pak shtu të motivum. Për përsia e Argentinës, është, mendoj, në shpecin që e ka në sulm. Kurse Kroatët në karakterin edhe moralin që kanë, dhe luftën që e bojnë në fush. Qka ishtë dasht me i dalu? Statistikisht një barazim, një fitore bindëse e Kroacisë kundër Argentinës nuk bëmë thonë shumë në atë aspektin se ekipet kanë ndryshu dhe nuk janë të cilësisë njajtë. Vetëm Argentina atëherë s'ka pas ndo një motiv, nuk e kemi pa. Argentina ka shumë problem me i kontroluhet. Në këtë kampionat janë shumë të motivume dhe shumë homogenë. Po pajtona me Ismetin, ky lojtar me numër 10 është vendimtar, do të thotë në që se Messi funksionon, apo Messi t'i shkon, po sepse do të me pas dilema, sepse Kroatët din jashtë zakonisht me neutralizu këto pikat e fortat kundështarit, qëfar kanë bojë edhe me Brazilin. Do të ketë shumë shtirë, por për tifozlek unë jam për Kroacin, kur bëjmë dalimin për kunder dëshires të madhe që kemi të gjithë, që dojmë futbolin, që mesit bat shpalet kampion, dhe Argentina nuk është qaqë për neve e interesante sa është mesi përshka këtë botës futbolit, të gjithë ne që shqyqojmë 20 vitet e fundit futbolin, ajo pjesa e kësaj, këtyne dy decenjivit të akon mesit edhe Ronaldos, rivalitetit të tyre dhe kretë simpatia që shkonë për Argentinën është kërkëput me Messin. Unë mendoj se kështu është edhe unë jam kom simpati ndaj këti kësaj përfaqësuese vetëm se Messi është një yll i futbolit që në këto 20 vitet e fundit nga ka knaqë të gjithve aty, të gjithë ata që e dojnë futbolin. Dhe në gjithë aspekte ka qenë shembull se si kultivohet, apo se si arrihet ai maksimumi në futbol. Por, tifozi Kroacisë jam sepse na lidhin shumë historitë përbashkëta me Kroatët, dhe jam tifoz, por në që se fiton Messi, nuk dhe të paprishim. Pas 14 minuta, e të më sëndiko, rezultatet e kja dikohë. Nuk besoj që tri ndeshe mundet me fitu Kroacia me penalti kështu nëse... Ka pak i him edhe fallit. Mirë Gjia, edhe njerë foto mbrapa, një foto maherë që e publikuat mbrapa. Jo, një foto tjetër, kër jemi tek parashikimet. Po? A, është deklarata e... Toki. A për shekit deklarat? Amerika mund të shkoj deri në finalet botërorit. Po se ka pas keq. Po, a? Se qëllip jesë marës. Mund të shkoj? Mund të shkoj. A, po të një me më dhona e kur që kini para po Marokon dikur shtua? Jo. Kështu që, pse Amerika nësë me posë mundësin. Edhe të ke fundit edhe me loj, ka qenë e mirë Amerika, përvesh në ndeshjes me Hollandën që realisht Hollanda shumë letë e te i kaloj,
Po ata janë duke e renovu skuadrën dhe janë duke u bu gati për mas 4 viteve kur do të mbahet kampionati. Tartoni ka qenë basketbollist, mos ka luduar në për NBA në ashtë? Tu ka një gabim i cili për përsëritet. Tu janë të pyet për një komunikat temen, për një prognoz temen, gabim. Pas pore, nuk ka qenë kështu, o shkru gabim, du më thonë, unë këmë thonë, nese, e kalon Holandën. A e thirën prokurorin? Unë e bëshë, bakia, Amerika mund të shkru dhe në nare dhe botrojnë. O, bërë, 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 Zëtë i fëtanë, kur është kampionati botërorë në basketbol, se Bakia ka qenë basketbolist nuk s'ka lëdu në Amerikën. Si pas shërës aty, e këmë thonë me një medium tjetër, duke qenë pjesë me diumit duka gjinit për sportivit, që i ka të gjajtë vërtetën të tërkurë. Vërtetën e tërkurë këtu. Kjo ka qenë një pi arsive, është në zjerë për kontekstit, si zakonisht, se i mësu të shku politikë, dhe të fitu po ena politikë, saksisht ka qenë nëse e te i kalonë në Hollandën. Atëherë... Që veç ta ka ne ka tonë, nëse... Nëse... Po që shto ma interesantë, se... Asa e nëse nuk e bën interesantë, nëse... Ka dhe zdo një kështu artan, vetëm unë klikur. Jo, lojmi që ka dhe zdo një shumë... Ma herët ka dhëzoj, me note, me sene. Po... Edhe prognozë është të ko. Me tri. Me tri opcione. Edhe tjetërën, mas nej... Ju spithunja të... Që mu murë shumë edhe përdojët edhe ju. Fili një ka përdojët nëzërën një offside me milimetre, dhe është përmdojë këtë që tash përpora më ishën një thuma të gotë dikush, edhe që thonin duhet mi prese dhe offside. E ka përvari, më njerë. E shojmë se qëfar ka thënë Luka Modric për 10-qin e Argentinës. Unë nuk pres vetëm të luaj kundër një lojtari, sigurisht Leo Messi është një lojtar shumë i madhë. Lojtari tyre më i mirë dhe ne du të kemi shumë vështërsi për të ndaluar atë, por ne jemi gati dhe të t'japim gjithë shka. Mund të thuani se ne kemi të njëjtë në ADN-në si Real Madridi, sepse ne vazhdojmë gjithmonë deri në fund dhe nuk dorëzohemi kur. Ismeta, është Kroacia mentalitet sikur i Realit? Kroacia është mentalitet luftarak, i disciplinu, ma shumë kësha me thonë mentaliteti Gjerman, Austro-Hungarez, sepse këta edhe kanë qenë në sëndimin Austro-Hungarez, kulturën e kanë, në nxë këtë mentalitet shumë mirë edhe nxë mentalitetin edhe Slovenë se këmë lujtë aty. Real Madridi është madhështor. Edhe Real Madridi nuk dorëzohet nga madhështia. Edhe dalën mësë më dorëzu nga madhështia dhe mësë më dorëzu duke luftu. Apo kuptan, zakonisht, mesatart, luftojnë shumë, nuk dorëzohen, luftojnë derin fond, ose pak përmi mesatarën. A madhështort, nuk e bojnë shumë të madhe, të mujnë fond, asë nuk zohën bilete për dalën, Real Madridi dalën shumë, për Luka ka pas në kontekstin në raport me Mesin, ja ka dhonë gjitha meritat si lojtari ma i mirë, por prap e ka qitë rivalitetin që e ka ata prej klubit kër kanë lujtë Real Madridi, sepse kanë qenë një kod gjatë këndërshtar, me zveti. Edhe ja ka bu me dije që Real Madridi, por kër i vëzit kërë një kohë Mesi, Cavi edhe Iniesta, së njëm tifoz i Realit, kër ja vjepshin ka 5 copa, atëre, po, ato në Madrid edhe ato ja më shefshin 70% posedimin, apo guptan në atë kohën, po tash, e kjo e ka pos kove të fundit Reali është ma mirë se Barcelona, dhe kjo pak ka lëdu, deklarot, fantastike. Po, një medium spanjol, Ismet. Po, deklarat fantastike, duke e njovë gjitha meritat Mesit, duke e cilësu lejtartë ma, duke e atrigu gjithë respektin, po në fund, ja ka bo kërcënimin maksimal. Kush e mervesh? Por me kulturën matë madhe, bravo i qoftë, deklarat shumë e mirë. Toke, to. Jo vetëm lidhe me deklaratën, po ato që e thanë edhe para folë që do tjetë 50-50. Do me thonë, saj ka gjasat Argentina, qa që ka edhe Kroacia.
Nëse të Argentina aludohet mu nol Messi, atëhere Kroacia ka me sfushën më të mirë se sa Argentina. Kroacia do të insistoj që mos të muj me ardhë shumë shpesh në posedim topit Messi dhe mos t'i lojnë hapsira. Këto i bojnë mënyrë fantastike Kroat, jo vetëm këtë bëtëror, po edhe ndeshje që sa vite që i përcjellëm, do më thonë nuk është që munon me mbyllë strikt një individ, po i mbyllin hapsirat. Do më thonë, mes dy kordoneve, mos me lojnë hapsira për futbolist dhe individ çfarë është Messi, a dit me Brazilin, nëse ka eliminu Brazilin e tha dhe mjeshtri, do më thonë, pëse mos me shpresu me eliminu edhe Argentina dhe kondush. Ka me qenë loj cilën na mujna me pasë dhe simpati për njën nga për tjetërn. Minuta e parë mundët më bu penaltia. Edhe kretë parashikimet, edhe taktikat e trenerve binuj. Se në basket të ndryshe. Një, do më dhonë shumë shpejt, po kjo të aprish, këtë që ke pregaditi. So, i kanë zhvillu, ka so ndeshje ta shumë botërorë dhe nuk ka shumë fshetësi as njën as tjetëra, sepse e analizojnë detaje njën atë tjetërën, dhe befasit mujnë me konë shumë të vogla. Në varët do të jetë faktori rëndësishëm, cilës a do t'i mungujnë futbolist për kartona ose lëndime, që do t'jetë shumë e rëndësi, dhe gjithë shka do t'jetë një, po menoj, një luft dherën në fund. Kroat dhjetë që nuk dorëzonë, mirë po su dorëzonë këto heras Argentina. Do me thonë vazhdimisht po flasim për Messin dhe po dojnë me luftu edhe për Messin me marë titullin kampion bote, që në kësha posë qef, mirë po do tjetë një e banaspeshume, një mesfush me e mirë e Kroatve me një individ më të mirë të Argentinës. Robi, Kroatia apo Argentina? Këndëshe... Unë e thashe dhe maherat, unë e ndeshë është e barabartë, mirë po unë e menoj që Kroatia e kalën. E kalën? Po. Edhe jam i bindëm shumë që e kalën, sepse e kanë me sfushën, vetëm me Brazilin i kanë bo 3-400 pasime, i kanë bo edhe lujnë, si sinë stërvitje lujnë. Unë e di edhe me si ulejtore i madhe, këtë adinë që na me futbol mire, mirë po e kam një bindë që Kroatia e kalën Argentinën. Sepse këtë botë e në që, Messi me morë kupën e botës, Messi të mjadhon titullin, Messi të mjadhon ato. Po nuk është pa që të mjadhon, ajdo të vërtitu. As pak që është të vërtit. Po edhe... Messi vetëm 7 sekundë me posë këta. Ja, hesë është të vërtit. Messi sot e redova me një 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 kanë mëri dheri atë, a kënë penalti? Qa e një mëj referin penalti? Si një mëj, po sot e ledzova dikon që Messi u ankun referin e kanë përjashtu për i kampionatit më të rohë. Po mire, po nëse nuk e drejtojojnë mire, vërtet është. Po nuk është dhe vërtet që po këshyrin mjadhon Messit. Këtë po thoi që... Se nëse se mërë tani këtë juve, ju del puna që kini rajt. Jo, s'kina rajt. Jo, po që... Qashtu kanë thonë krejt që Messi duke mërë shtë. Po cilën lojë eftoj Argentina se meritoj, po më kanë zonë. Po si vjetë, në qitë kampionat. Cëllën luaj ka fitu që i ka një mu referi. Më Argentinën të ashe zbulohë? Jo, jo. Unë me Argentinën më kom për fillimit. Po s'ko lidhe. Do më thonë, duhet me konë me argumente. Ku i ndimoj referi në cëllën deshje Argentinës? Qërë dhe rishto? Po ja ka thonë një penalti mesit shumë të letë. Ka ka thonë edhe Ronaldës. Edhe a dit me Hollandën, a lojtari ty në emeritoj ki kartun në dytë verdë, nuk ja dha referi. Do më thonë në vazhdime kur shkunë. Po i dha 17 kartona të sarit. Po i dha dy porve. I ka thyrë akord. Nëse themi pinimojnë Argentinës, du të me thonë me argumente matë sakta. Nuk thashtë pinimojnë. Thashtë pëdojnë me se me marë kupën e botës e vështë të nuk e paska. Me zërë pëdojnë një japë kupën e botës. Pëdojnë me adhonë me zërë. Në mediat apo edhe ti me nështë? Apo se përshkrynë se përshkrynë edhe në mediat. Oshtë opinjani, smeti kryu. Oshtë opinjani kryu. Po jo mediat, është opinjoni kryu. Po mediat i kryojnë opinjoni publika. Veç mediat gjithmonë fajtori së meta. A përshet që mediat i kryojnë opinjoni publika. Jënë një përqenjsh. Një përqenjsh jënë botë që mediat së ne ndryshojnë opinjonin të ata njerës. 99% pse investojnë njerëzit media? Për me kryu opinjon publik. Ani me zërë vëdojnë mja ja pra. Mesit, kupën e botës. Nuk mund një nxarje, nuk mund një nxarje si kupa e botës. Na thamë edhe për lojën e parë, mu mund që ishin flokë për pjetë, thash, pa ata Katari, thash, e kanë kampionatit, thash, edhe i blembre, me qako. S'na dule, ashtë i mujtjaj. Apo kuptan, nuk kanë nxarje kjo... A e ke pa atë dokumentarin Netflix? Ka pe këshere, ta shkejtutët. Ta shkejtutët. Që trejnë shkejtutët. Ta shkejtutët. Kejtutën ta shkejtutët.
A, kur për ju hishin, ata ishin shumë të rrezikshëm. Ata që i ka shumë finale. Arben, sa do të ketë problem Kroacia që të ndalë mesin? Besoj që mesin e ka problem e ndalë se cili ekip tashë që po do të profesore që 20 vjetë. Po, edhe Messi është në përfundim të karierës, jo që është duke dhënë një performancë shumë më të dobë se sa që ka dhënë kur ka qenë në top të formës vetë, po ajo që rëndon mi Messin është një titull i tillë, ndërsa në anën tjetër mendoj që Kroacia është e relaksuar në kuptimin e asaj që veç kam rri dikun, jo ala ku ka qenë para 4 vitesh, po është një rezultat me këtë ekip të cilën gjithashtu e ka përtri, besoj që është një rezultat i mjaftueshëm për të vetë kënaqur dhe me këtë do të thotë qenit 1 nga 4 më të mirat botës mund të jetë mjaftueshëm me të, kjo besoj që i relakson edhe që nuk e kanë presionin psikologjik të mesit me shoqërinë e vet. Po në anën tjetër e di që pritshmëritë në Kroaci tek kroatët janë të mëdha. Sërish, një popull jo shumë i madh, por me zemër shumë të madhe dhe ajo fryma që është kriju rreth kësaj përfaqësuese, edhe fryma që po mbretëron tash atje në isha javën e kaluar, do të thotë bile bash rastis atje në ditën kur ka qenë ndër Japonisë në penalti, do të është një frymë e jashtëzakonshme, do të thotë krejt shteti frymon me futbollin për momentin, kështu që besoj që kjo pak pasqyrohet tek pritshmëritë për ekipin kombëtar, por Messi nuk ka vështirë me ndalë secili, edhe nëse është në ditën e vet, unë them që Argentina shkon tutje. Në rast se mrin ta neutralizojnë, do ta shfrytëzojnë lojën ekipore, e cila besoj që i karakterizon Kroacinë, atëherë mund të na del ajo që po shpresojmë shumica e panelit këtu, do të thotë që Kroacia shkon tutje. Kroacia shkon tutje. Pro. A mund të ndalë prof Messi në Kroacia? Apo së është në formë? Messi është vështirë ndalshëm sepse ka lirit lëvizjes. Messi nuk është lojtar i cili rrin në një pozicion edhe ty vepron. Do më thonë, shumë shpesh prej lojtarit sulmus, herë në fundit ka lojtë në sulm, me dy sulmus ka lojtë Argentina, dhe Messi shumë shpesh kryon e përsi në mes të pushës. Edhe më njëherë në plan të dytë është, prej planit dytë, inkuadrohet në sulm. Ka shpejtësi dhe arrin aty ku duhet me qenë i rrezikshëm. Shumë shpesh merr rolin e organizatorit, shumë shpesh merr rolin që individualisht me i përfundu akcionet dhe është, jam i sigur që është shumë vështirë me ndalë. Nëse kësaj ashtojmë se çdo ndeshje Messi ka qenë më i mirë në ndeshjen e radhës së sa të mbarshmen, unë pres që lojtari vendimtar prapë me qenë Messi në takimin me Kroacinë. Për me ndalë është jashtëzakonisht vështirë, thashë sepse ka lirit lëvizjes edhe këta lojtarë të cilët shumë shpesh vinë në mes fushës prej sulmit dhe marrin topin edhe organizojnë. Në ato momente është shumë vështirë dikush me mendu që mund të bllokohet edhe lehtë. Por sido që të jetë, kroatët janë shumë të disiplinuar në fazën e mbrojtjes dhe nëse analizoni vendosjen e ndeshjes parë dhe ndeshjes tjetër, Kroacia lund me 4 në mbrojtje, Argentina ka lutë ndeshën e fundit me 3 në mbrojtje dhe 5 me sulmuar, me 2 sulmus. Do më thonë kemi 2 vendosje krejtësisht ndryshe dhe këtu e shohat pjesën e përparësisë të Messit që është vështirë me undalë, sepse si sulmus shumë shpesh shëndrohet në lojtar që kryon në çdo si përfaqë, në çdo pjesë të pushës të pritës lojtarëve dhe kjo është e rëndësishme. Nuk besoj që ndeshjet do të shkojnë në penalti, edhe nëse shkojnë në penalti, Artan, është shumë vështirë 3 herë me fitu me penalti, edhe statistikisht te për vështirë. Por, kur ke portier, prapë du të me qenë optimist, e unë jam i sigur që për këtë ndeshje, edhe Argentina dhe Kroacia në detaje i pregadisin strategjin, edhe në detaje i parashohin përparësit, që i ka një ekip kundrejt dobësive që i ka ekipi tjetër. Dhe unë prapë po them se Argentina me këtë motivim përparsin e ka në shpejtësinë e sulmit që e ka dhe është ekip më i shpejtë në sulm se sa që është Kroacia,
edhe pse emra nuk mund të themi që dallon, sepse edhe Kroacia ka mes në fushës jashtëzakonisht fort, me emra të shquar, dhe po kthehemi taj 50-50 në fillim, që është shumë vështirë, tash me një dosë të vogël unë ja përparësis, vetëm pse Argentina ka mesin ekip. Mirë, do të ndjekim edhe se çfarë ka thënë trajneri i kombëtarës Kroacisë Zlatko Dalić, foto numër 3 regjia. Ne duam më shumë, po luajmë me Argentinën e madhe, një ekip fantastik i drejtuar nga Leo Messi. Ata janë shumë të motivuar dhe nën presion më të madh se Kroacia në këtë moment. Krenaria ime nuk ka kufi, qielli është kufiri, të gjithë kanë një ëndër dhe ëndra ime është të jem trajner i vendim, por kur nuk mund të kisha dëshiruar këtë. Artan, a beson që Kroacia ka me kalu tutje? Profa po thot 50-50. Sa i përket Kroacisë, Kroacia komplet si komb ka një mentalitet fituese në sport. Një superior në basketbol, në mbol, volejbol, waterpolo, të më thonë një shtet shumë i vogël në popullat në raport me shtetet tjera, është shtet kampionsh. Edhe skem, janë një ca kostë një që akonë. Po, në skem. Të më thonë, një shtet i cili frymon, edhe kjo kryesisht kombëtarët e Kroacisë në gjitha sportet janë shumë të motivuar. Në këtë rast, kur luan me Argentinën, pi perspektive së ati adhuruesit sportit, pa ndonjë analizë serioze, momenti që luan Messi atëherë, duhet me llogaritë që ekipa kundërshtore duhet me luajtë maksimalisht me 10 lojtarë, se Messi i duhen 2, dhe kur ato naja ato duhet me luajtë. Ajo është i paparashikueshëm, në momentin që ti mundesh ti tamam ku analizon, shoh do bëj ajo i bën krejt tjetër. Edhe na që i shohim për jashtë, kur shet u lëviz ato, asnjëherë nuk shkojnë çanaj ka kamënojmë na. Të në hartë është e kundërta. Kështu që nëse Messi arrin me pas e që motivin, mendoj që kur më afër se ka pas, se është shumë afër me arrit qëllimin, edhe mendoj që mi përmbyll në formën më të mirën, triumfale atë misionin e ti si një kalorë si vërtetë nga sëpër. Kurse të Kroacia, shtash kanë motivin një arzakonisht shumë të madhë. Kanë një motiv fantastik, kanë mujtë Brazilin një në frymë, ekipër frymon njësoj, nuk e ka një lojtarë si Messi që i presin mja zhjith krejt halët. Se të thash, Argentina është shumë tjeshtë. Argentinës një sekundi duhet Messi më ranë në atë elementin e vetë edhe i shpartalan mbrojtin. Kroatë nuk e kanë një njëri që ashtu, që për kundrejt që Modrić është fantastik, nuk e ka atë imaginatën edhe nuk e ka mundësit teknike që farë i ka Messi, me kalu një mbrojtje të tërë komplet. Mendoj që nështë pjesa parë komukon gogjës i shumë interesante, kurse fillimi pjesës dytë, besoj që dy partë kanë me sulmu për me fitu, se varot shkryte e para. Shumë anë që ashtu. E para është pjesë e para, po fillimi pjesës dytë ka më konë, mendoj që ka më konë kështu pak i vokë që përdojnë. Si zanë bofi i Prizrenit. Si vjetë ka ndodhë një shka. Si vjetë zanë bofi i Prizrenit ka qelë në ndorë. Kështu që jo është për që di, ne për që ta së në hecë asë futbolis, në hecë asë muzika, se festivali kojmë një zëmbogë i përgjënit më atë nëndurë. Nëndurë duhet më majtë lullëbura. Jemi të vërshëm, të në artë, dhe në sport që shtu vërë. Zëmbogë ka marë si aprilë, ka? Prilë, maj. Prilë, maj. E edhe qëshurë ka mundësi me egzistu, po. Si të nëzhejë shumë temperaturë, ma zdaj. Zbanë. Dhe më këtë ngrijet. Toki Zlatko Dalić që pëndijet shumë i relaksuar para kësa ndeshe, për thot që presioni është tek Argentina. Zlatko Dalić që gjithashtu ka qenë trajner tek Dinamo i Tiranës në vitin 2008-2009, kështu kam lexuar ditëve të fundit. Po, edhe jo me nëjë parë suksesit dhe kësu. Kur ka fillu kampionati, sepse Kroacia këtë vit e ka renovu skuadrën, ekipin, ka shumë ndryshime, dhe nuk është prit që ka me dalë që ka që arre fort. Kështu që për këta dhe jënë të relaksum, sepse edhe nëse eliminohet prej Argentinës, nuk është nëjë farë e papritu në madhe. Mirë po, këj presioni psikologik që i pëthemi ne, nuk i kanë sefte Kroatë. Dhe me dhëmë presi e ndasë i shtetë, vazhdimisht kanë arrit rezultate, vazhdimisht ka pas shumë pikë pytje, nëse do t'jenë, nëse s'do t'jenë, mirë po këta e kanë vazhdu ato me të vetëm. Edhe me thonë drejten,
e vetëmja Republikë e ish Jugoslavisë po dëshmon që asnjëherë s'kam pas mentalitet ballkanik, po bash evropian. Edhe ashtu, nuk mos t'himni histori në rrethana çfarë kanë hidhë dhe këta, sepse këta e në konën evropian gati gjithmonë. Shumë pak kanë pas të bojnë me balkanizëm. Po në atë shtetë mandej o përzi Mohabeti. Do me thonë, muin me konë matë qetë, mirë pas do të thotë që nuk jonë krejtë të deklaratat cilat lunë para ndeshjeve të mdoja, si që është kjo. Sepse është dhe pa mundër me konë të i qetë, me lunë i gjithë në finale kundër Argentinës, edhe më shitë qasë kullë. Harë në këtë Mohabet. Do me thonë gjithë kushe konë nga rkesën, presionin, stresin e vetë, mirë po deklaratat. Nëse holandesët i acarun Argentinën me deklarata, këta për kundrazi, në onën e kundër tash, po lëshojnë deklarata matë vuta, mirë po në fushën e bojnë, punën e bojnë dzetë. Po nuk është e mundën që me konën ka qetë, sepse kem rritë diri këtu, se cili lakmona dhe pretendon me lujtë dhe finalin edhe me fitu finalin. Një trajner që ka dëshmu vetën edhe me ndërimin e gjeneratës, një trajner që din me bo atmosferë edhe me majtë grupin në kontrol, edhe din me përzon lojtarin ajtë që është, dhe me thonë, problematik. Problematik që dënë me prish atmosferë, ose me ndonë ma te për sëso që du të me mendu shefi shtabi teknika, po edhe keq shtabi. Kështu që të në deklarata veç fjallë goje, sepse se cili i ka logaritë e vetat cilat i menojnë. Toki, ti si trajner, kone kështë largu për ekipi sonte që problematik këtu në studio? Ty? Sa ti të përgjigje? Ismen, mendoj që më thëti për drejta. Unë pita dhe shmu largu. Deklaratët që për i ledzojmë edhe të Modricit edhe të Dalicit, mes reshtave nëse ledzojnë, po mundon me ahud... Presion. Jo, favorizimin Argentinës, si favorit, sepse bara e favoritit është pakës Majron. Në realitet, nëse këqyni ato rezultatet, një rezultat i barabart në kampionatet punët dhe një fitore bindë të 3-0, e bëjnë që barën e favoritit me marë Kroacia. Edhe këto e në deklaratat që dëshmojnë që Kroacia ka shumë ngarkesë në këtë aspekt. Mos të kishtë qenë Mesi aty, sepse Mesi është ai që e merë pjesën e favorizimit ekipit, sepse pritet që ai me qenë vendimtar të ekipi. Kjo ndoshta pakës e zbut këtë ngarkesën që e kanë, sepse këta vazhdimisht thojnë një ekip i drejtuar nga Messi, një lojtar, por unë përmendoj që bara e favoritit është Kroacia. A din me bajt favoritin Kroacia? Me siguri se din me bajt barën e favoritit, edhe jam i sigur që ata e kontrollojnë atë pjesën favorizuse, edhe a thu këto dy rezultatet ma pashme do të ndikojnë në këtë ndeshje, me siguri do të mobilizojnë ma shumë Argentinën, edhe ashtu të motivume dhe ma shumë të kujdeshme, dhe është vështirë që përmes të në deklarateve me përcaktu favoritin, kush është ai favoriti këtu. Edhe rezultatet ma pashme edhe deklaratet kanë shumë respekt, unë po mendoj që te Kroacia në bas të në deklarateve të regonë që kanë një farë presionit vogël, edhe nuk kam dilema që në këtë takim kjo bara e favoritit do t'i takon Kroacisë. Ismet, e kemi një Argentin në në presion, ndërko një Kroacitit motivuar, por që profa tha me ledzunë në reshta, shdel që edhe Kroacia është në një farë presioni. Orë gjysë finalja Kupës Botës, po presioni maj madhë është Argentina. Edhe këta shumë mirë, po din me lujtë rolin që mi alonë. Këta, ata e kanë rolin e favoritit, këta veç pimshojnë vule që ju e një favorit. Shumë të meqëm edhe në këtë aspekt, me këto deklaratat që pejbojnë, shumë të matëna, duke të regu respekt. A më ismet, të e finalistat e botërorit fundit, Kroacia. Kroacia, nuk jom futë si... Kush i thot favorit Argentinës? Nuk jom futë Kroacia, asë njëse kemi ditë që i kanë me shku dhe në gjysë finale. Jo, bilis që i ka ro me Brazilin. Nuk, Kroacia i ka te i kalu para shikimet e veta, për që ato nuk jom orë këta, për shambull si Anglia, që i kemi cilësu favorit, ose Brazili... Këta kanë qenë finalista atje, e kanë posë ekipin matë mirë se sot që e kanë këtë ekip. Edhe unë mendoj që
këta e kanë mri maksimumin me këtë ekip duke eliminu Brazilin. Mos të harrojmë, është problem me përsërit lojën e njëjtë. Është shumë problem sepse kanë tregu një ndeshje fantastike. Brozovici 3 ditë ka bërë regjenerim. Asnjë ditë nuk ka ushtruar me ekipin. Sa i pithën rekordet e kilometra. 16 kilometra, i ka thyrë, vetë ka thyrë. Ai nuk ka mujt me... Këta luishin kvadrat, Brozovici ka dole, apo kuptani, merë ato suplementet, regjenerohet, asë një stërvitje, ai ka mundësi, vetëm një stërvitje sot, parandeshës, e kam bo një stërvitje taktike me dyrë të mbyllëne, edhe ka mundësi vetë sot do i me ekipin, edhe kur bo stërvitja taktike është tempo krejt, nalët, shkon, e, qesin topin e komesin, a keme na i qështu, por presioni është krejt Argentina. Pik presioni Kroacia për pos presioni të ambicjes, që është me lujtën finalet i e jep gjithë shka. Por presion që bëhet nomi Kroacia me upe Argentinës, ja. Rezultatet e fundit ja e merë barën Kroacia. Ka fitu 2 ndeshjet e fundit me ta 0-0 edhe 3-0 në realitet. E ka eliminu Brazilin, ka lujt në finale. Profe statistikat, na jemi ekspertat futbolit, na foljum gjendja momentale që është, na nuk mirët me statistika, ata gazetartë mirë, na gjendja momentale. Kroacia nuk o konë absolut favorit për marë dhe rikëtu. I ka te i kalu krejt për qëmëri. Këta edhe me hupi Argentinës, kanë mu pritë si e rëjnë Kroaci. Nuk kam i shokër kush. Po, po. A nuk është e njëjta? Me loj, pas eliminimit Brazilit, nuk është e njëjta gjo për Argentinës. Argentina me hupë në gjysë finale, me hupë Argentina në gjysë finale është dështim për mesin për Argentinën, se Argentina o kampion botë, ata veç kupën e njojnë. Nuk njojnë gjysë finale ata ose finale. Edhe në finale me hupë Argentina është dështim. Pas eliminimit Brazilit, unë po mendoj që atë pjesën e favoritit është si obligim ndërmjet treshtave që ta eliminojnë edhe Argentinën, sepse mendojnë që kanë eliminu favoritin kryesor në kampionat. Kështu që edhe këto deklaratat që janë shumë të matura dëshmojnë që pretendojnë qiellin. As nuk diskutohet, këta kanë me luftu si luanat, ato as në pikë diskutimi aty nuk... Nuk ka me konë që këta kanë më futë në ndeshje. Bilip edhe e parashoj, ku më po Kroacinën e që shlunë, nuk ka me bo presingun atje naltë, njerë kam janol mesit oksigenin që mësë me ardhë këto. Masanena, dy fazat kanë mi ushtru. Qysh mi janol mesit oksigenin mësë me marrë shumë topa, fazat tjetër kur te merë topin qysh me reagu ekipi. Se zakonisht, i këshyri, thojnë, në adin, ja të qesin i flaster që aty mesit edhe aji. Jo, tash futbolin modern, duhet mi anoli oksigenin nalt njerë, mësë me marrë kështë shumë topa, është pika e parë, pika e dytë, kur te merë topin, prap me pamundësu me, edhe këto e kam bo, me Brazilin e bënën shumë mirë. Me Brazilin e bënën shumë mirë. Me Brazilin e bënën shumë mirë. Po edhe njerë, po thëmë, kë, në të ushtrojnë gjithë ditën, me bo me konë formë. A, të shmojmë. Ne kemi po, ne kemi po mesin, ne kemi po... Edhe për që ato e dojnë këjtë dynjoja këto, për që ato e dojnë këtu në Kosovën, njeri më ka shkru. Ta shoshtë edhe një pyti këtu, a fitoj Kroacia, apo humbi Brazili? Ja, fitoj Kroacia. Po, i humbën 4-5 shansa me Gullmanin. Po. I kanë hupë 4-5 shansat... I kanë brojt përgjire se ka hupë. I kanë brojt. Livakovic, definitivisht, e thash është të tregu që është një portier fantastik. Edhe ky... Zambakun e Prizrenit e hupa i tjetër e a fiton ky që e kanë këtari mirë. Dyjen. Ha? Dyjen. Kështo pyta, se në muzik mund është mi hupë edhe mund është mi fitu. E, kur jetë dy kanë këtari të mirë, njënë që është pak maj mirë që e ka ditën e verë. Moftof për i fyti të atë diqka. Dështën natën kërësore dhe hup. Qashtu dhe Brazili. Ti edhe fiton, hup i unë fiton ti. Ta është i rasit të Brazili. Oshtë me të vërtet Kroacia fantastike. A mundet mi ndodhë fati një. Ka kënu si Ismet Peja. Po. Atë natë jënë konë, atë natë jënë konë. Atë natë jënë konë fantastik. Në që thu si basa Ismet, qëto shanse që i pomë, qëto shanse që i pomë, në token së të natura.
ai del këtë 3-4 herë duhet. Do të më pas edhe fat një. Ëh, domethënë këtu ke pyetje edhe fati. Okej. Tash më prit 2 herë, më prit 2 herë atë fat. Ilasin e trenerin, a ke ngjoft? Po. Kur lut vllaznimin i lojën ja kur qona trener, e kanë bëjë portieri minutën e fundit penallin. Edhe ju në qurë këtë bonka të ugzu, ka thënë, o, prava e mbojt e penaldin, adin, edhe këj kanet në bonkë, s'ka ljevit. Edhe i kanë thënë, pëse s'po ugzosh, ka thënë, shka u bo, ka thënë, e mbojt e portieri e penaldin. Ka thënë, një, përshka e kumë qita ta, në mbojt penaldin, ka thënë, njërë e kumë qita për menet ata. Edhe aj portieri, u konë atyr për mi mbrojt qante, taj që të e ka dëmë vetën, tash këtë bota folë për Livakovicin. Që mësë të kishë bota e ato, nësë kishëm folë, e ka dalë në papa që ta. Mezi për menet pëse bëndë, dishka shka s'bën kërkosh. Asë një moment nuk mujna me... Nuk mujna... Merit shumë e madhe e trenerit, merit shumë e madhe, edhe njerë për thëmë, edhe Luka i ka asistut në nga peshojmë, Luka pelu në rolin edhe si trenerit aty, psikologët e. Edhe është të mësim për këjtë kapitenat. Edhe qysh do të me lujtë rolin kapitenin në skuadë. A ki po Modrićin me Livakovićin që shi folë, që shi diskutan. Do me thonë, aj është i ofërt edhe me trenerin, ka autoritet, endran trenerin, nuk bëtë gjesë të sigur aj... Sigur ai tjetëri s'pja për me anë emni, se tani për nga të ranojnë. Apo kuptan. Ai pelu në rolin edhe Merita e komplet skuadra. Brazili o konë skuadra ma e mira. Merita e trenerit, është e ekipit që i kanë vrapu, jënë angazhu, portieri. A dite kanë pos ditën e vetë, 8 lejtarë të krasis. Guardioli, mbrojtë si djatë, Stuttgart. Ky... Treshja mes fushës, portieri, që ndërmbrojtë si tjetër. Ajo tjetër në tribin. Ajo. Po ndohë që aja profesore akon. Pasha zërbetën. Heroi, kratësis. Ajo zërbetën me gotë. Aja? Po. Po tash paramenoj se futbol e shumë interesant. Bile po më shkruun e Minajvazi, treneri, së është i fansi flakt i Brazilit edhe e përshëndetëm. Së është treneri parë që i ka pru Brazilian Kosovë. Edhe atë dit po folu me telefon edhe e donë shumë Brazilin, është pakën moshta kompiqet susta. Pa tha e fitu në deshën, tha me një gjujtje në portë, edhe është e vërtet. Edhe plus, mës të devijoj kja aj, nuk i ke gol. Qa me botash? Patën shonca, patën raste, bile e mbrojke dhe qatot në i marit kjo portieri, veç i kalej kajt kjo në shpejtësi. Se edhe ato kjo ke, janë dzuni, kajt s'kish kumim shu topit kjo. Ka qenë merit e Kroacis, e a mujnë me përsërit njëjtë të ndeshë është pak problem. O shumë problem. Argentina më sta përsërit të ndeshë në Arabin Saudite, se më qëtësu sa dhe të isme. Qëre, në raport, unë jam tifozi flakti i Argentinës, unë a... Pej kohës Marsone, prap me nëj që Maradona akon absoluti. Gjithë ditën e të më thojnë këta, a, nina. Edhe 5 kupat botës mi marë mesun, ba diava. Apo kuptan? Por në raport me Kroacin, po të kalëzoj drejt, edhe në tifozlëk, edhe kështu, jam 50-50. Se kom... Se një Kroac? Ja. Ja, 50-50. 51, 51. A që të kërësua një garën? Ndërko, legjenda e futbolit afrikan Samuel Eto'o kishte parashikuar që Maroku do të kualifikohen në gjysmëfinalet të kampionatit botëror. Fillimisht të gjithë qeshen me të, por koha e dëshmoj që a i kishte të drejtë. Prof, parashikimi Eto'o të dolitet e sakta po jo? Samir ka pasyt me mendu për ekipin e ti, ma shumë, po... Me që Eto është një futbolist i shquar, ka luajtur, një fitues i shumë trofeve në futbolin evropian, njohës shumë i mirë. Dhe si duket e ka njohët mirë Marokon, në detaje, na nuk kemi ditë që Maroko ka këto cilësit të cilët i kemi pa dhe kemi arë në përfundim se Maroko nuk është rastësisht në gjysmë finale. Me vetë faktin është i vetë me ekip që s'ka pranu gol, të regon, vërteton të njën se mbrojtja fiton kampionatin, titullin, kurse sulmi mundet me fiton një ndeshje, por Eto është një osi mirë, shijet kjartë. Po mendoj që ka qenë befasuse kjo, me siguri kjo, as kush se kemi pritu, unë nuk e kom njoftë mirë ekipin edhe kërë këshini lojtarët prej nga vinë,
Dhe lehtë është më ardhë përfundim, sepse edhe bastorët kur përcaktohen kush do t'jetë fitus, pse kanë vlerësu Franca me qenë favorit, sepse ka yjet futbollit që luajnë në kampionët evropian, luajnë Manchester, luajnë Chelsea, luajnë Real Madrid, kjo ka qenë arsye pse Franca edhe Brazili kanë qenë favorit, sepse lojtarët e tyre janë në nivele më të lartë. Lojtarët që luajnë për ekipe shumë të forta. Po, nuk e kanë nivelit çfarë ka, çfarë ka Brazili, çfarë ka edhe Zuzo për Marokun, për Toni Arani se fola shumë ju kallëzit diçka shumë interesant. Gjithë ditën se nuk ka asnjë sukses rastisht. Jo, ata kanë shumë sukses. Plus bile mundesh me fitu një ndeshje, po me ardhmë gjysmëfinale rastisht nuk mundesh me ardhmë. Domethënë me plot merit janë aty edhe po më vjen interesant edhe mu që Eto ka parashiku në gjysmën finale, nuk dija ka parashiku me qenë edhe në finale, po më intereson, apo vetëm deri te gjysmën finale ka prognozuar. Deri te gjysmën finale, finalja është shumë prof. Finalistin duhet me vetë ka prognozuar. Do kreç kanë ndodhen kur vjen, ose diçka tjetër, sepse unë shumë shpesh takoj njerëzit tonë, atë kom thonë para. Shtukoj, gjithmonë e kofro këta. Mirë, shkuaj me pak minuta marketing dhe rikthejme me pjesën e dytë, ku na pre duel intervista. Qa kështë buti me nisim një arë?
E mi së dashur, jemi rikthyer kështu në pjesën e dytë, ku në pret duel intervista, ku pranë me e sonte e kam kryetuarin e Federatës Basketbolit të Kosovës, zotin Arben Fetau. Zotin Fetau, knasi si zakonesh edhe knasi shumë e madhe që e sonte në pjesë e panelit tonë. Knasi e imi, Kadri. Atër, zotin Fetau, jeni në mandatin e dytë si kryetuari Federatës të Futbolit të Kosovës, apo na tregon cila ka qenë periudha më sukseshme për ju në kryet e Federatës deri më tani? Tu kisha përgjigjë, më kishit në Agim Ademi, jam mandat në dy sekretarit Federatës Basketbolit. Basketbolit, kërkoj ndjesë. Po ma i tempo, e gara. Se mendin të futbolit me për atasje. Mendin të futbolit, të folë gjithë natën të futbolit, s'ke faj. Në realitet, më tash, i kam bërë 4 vite gjysë, më thotë një gjysë mandati, tash është mandati i dytë. Ka pas shumë momentet mira, shumë momentet bukra, gjatë saj kohë, sigurisht që ka pas edhe shumë momentet vështira, sepse ne që mirëmi me sportin, humbjet i përjetojmë rëndë, fitore dhe ju gëzohemi, nëse dënë me vequ diçka prej asaj gjatë këtyre 4 vite, do të ka pas shumë momentet mira gjatë këtyre vite, po nështë ta një moment i krenarisë madhe ka qenë momenti kërë kemi zyrtarizu Ligën Unike bashkë me Shqiprinë, një diçka që ka qenë andre e kahmatshme, e shumë atyre që ka qenë në parame, po që e bja rastisi që unë ta vë njetë bashkë me Federatën Shqiptare të Basketbolit. Me gjithë të lashet që po i hasë kë ligë tash, vazhdojnë tjetë një prej gjana me cilat krenome me mburë më shumëti. Po, sa ju kanë ndryshu relacionet me bashkëpunëtorët e juaj nga momenti që në kryet e Federatës Basketbolit të Kosovës? Duhet të thonë një shumë. Në realitet, unë një jem se person që maj mardhanje afat gjata me njerës, me shëshri, me bashkëpunëtor, me miqë, me familjar, me gjithë. Dhe vazhdoj të jem në të njëjtat relacione me gjithë prej tyre, them, spaku nga këndvështrimi. Nuk jam mikromenager, nuk jam njeri cili përpiqet që gjithë gjithë ta menagjaj vetë. Kemi një ekip shumë të mirë në Federatën e Basketbolit, e cilë është kriju në dër vite. Kur kam marë Federatën në drejtim, kemi pas 3 punëtori gjysë, më 3 me orar klotë dhe një me gjysë më orarit. Tani kemi më rinë 4 muajtë, kështu që e kemi rritë bashkarisht me ata bashkëpunëtorët e mi, me planet tona, me projekte tona, e kemi rritë Federatën edhe vazhdoj të mbaj një raport jashtëzakonisht korekt, besoj, me në gjithë frityre. Mirë, ju realisht është këne qenë edhe vetë batës këtë bëllestë, që kam bani mend nga jo periud, kur këni pas të rastë të doni? A, që më të iso që kam fillu t'i harëj, ta është ka të rije mu vitin ashëm bo 20 vitë që si jam t'u lujtë më aktivisht, po edhe aty si sportist, dhe thëtë momentet e fitore, momentet e ngritjes kupës kampionit Kosovës, fitimit kupës para 20 vitesh, dhe thëtë janë momente krenarie, momente gëzimi, momente ngazlimi natyresht. E kam pas fatin që t'jem kapiten vitin 2002, kur jemi shpallë kampion të Kosovës, ta ngrisat kupë, kam pas fatin që t'jem për gjysmë sezoni lejtare, pasaj ndim të trajneri ekipës që dhe vitin 2003 ka fitu sërish titullin, kështu që këto dyja do t'i veqeja si momente më të bukra. Natyresht se në 97-ën, kër e kemi huvë ndeshin e tretë finale, këndë dritës Gjilanit në kohën e okupimit dhe paralelizme, si që quene, ka qenë një prej momente më të fështira, ndoshta njëtë, si një 18 vjeqarë, në ditën e në cilën e kisha mbrëmjen e maturës, rastisi me hubë këtë ndeshje dhe përjetoha shumë rëndë, po gjitha ato bënë që të harrohen momentin kur pas... Edhe mbesin edhe kujtime. Kas 3 vitës pas lufte, ku 2 vitet e para, patëm për kundër që besej që keshim ekipe më të mirë, thjesht nuk arritëm që të stëllisemi me titull një kampionit, për 2 vitet e fundit karierës kam arritë që të stëllisemi me këtë titull dhe këto i kujtaj si kujtime për bugra. Kujtime të më të mire që një pas. Atëre, apo na përmend 3 basketbolistat më të mirë, shqiptarë, të dhe gjitha kohërave, atërështë? Gjitha kohërave, besoj që basketbolit ka evolu aqë shumë, kohëve të fundit, si dhe futbolit dhe gjitha sportet tjera. Pra që sa unë i mbaj mend, vazhdoj të konsideroj që një prej basketbolista më të mirë që e kemi pas dhe e kemi, është Dardan Berisha, kapiteni aktuali i përfaqësuesës Kosovës. Për nga karjera dhe ajo që ka bërë në karjerën e vetë, Ermal Kuqo, ka pas rezultate shumë të mira dhe ka tregu një karjerë të jashtëzakonshme.
Nëse më detyron më ndalë në 3-4 e pa tjetër duna me jepë dhe një prej gardës vjetër. Unë e kam pas fatin që për një vit e gjysë më t'luj unë si junior i ri, ma dje edhe kadet, Bjerim Vuniqi si njeri cilë ishte në fundin e karierës vetë, kam pas fatin që t'luj për krahti, edhe nga jo që kom pa dhe prej gjerime e tjera, konsideroj sa e ka qenë një për basketbolistëve më të mirë që i ka pas Kosova, një për basketbolistëve më të mirë shqiptar, por në anën tjetër të kufirit, për fatë keqë, si kam përjetu vetë, s'kam pas mundësin të shopë, nga jo që kam ledzu dhe kam dëgju për ta, Konstantin Shkurti, Agim Fago, Ilir Trebicka, edhe shumë e shumë basketbolist tjerë. Kemi fatin që kemi edhe tash basketbolist shqiptar të cilët po lujnë me sukses në për liga në ndryshme, e kemi fatin e keqë që ata nuk e përfaqësojnë vendin tonë, për djemë si Edon Majuni, si Kenan Spahiu, si pjotë të tjerë, do të vazhdojnë të nga bëjnë krenar të rëkombin tonë. Po, pa dyshem, atërez do t'i fetohë për fond cilë është mesajë juaj për gjithë basketbolistët e rinjë? Të vazhdojnë punojnë, ne po punojnë që të kryojnë kushte për profesionalizmin e tyre, basketbolli është në rrugë të mirë, kemi kryu një strukturë gjithë mbarsh me menagjuse cila ju garantonë atyre profesionalizm në basketbol, po përpichime që të kryojnë kushte për punë sa më të mirë, edhe me shpresë që do të kemi gjenerata të reja që do të vinë dhe nga bëjnë në më krenarë. Shpresojmë edhe ne, dhurojmë. Faleminderit atëherë për gjitha këto përgjigje që na solle në duel intervistën. E të dashur shikues, tani është momenti të kalojmë në tek pjesa tjetër e studios. Tashmë kemi ardhur tek loja jone ping-pongut, ku për sonte do sfidojmë Robert Xheraj bashkë me Artan Bakin, të cilët janë nisën lojën këto gjatë marketingut. Shpresoj që prej pjesën e nxemjes e kanë kryer edhe direkt në sol. Artan? A ishte servitja lehtë me Robin ping-pongi, a jo? Jo, me Robin nuk është e lehtë, me Robin është dilebile dhe këndimi nuk është e lehtë. Ti çfarë ti pun, kështu që Artan, tu kuaj të lut. Ti provojmë. Ti far speed erza, tu ke duhet të lut. Ma Artan. Sa mbakun e kujsrën. Ne shkojmë si komisioni mbi dorzu 3-0 kisha dorzu. Profa, 3-0 po lut Artani. Nuk pranon. Profa është kryetari i komisionit i ping-pongut. Okej. 2 minuta Artan dhe Robi. Qysh? Me fol për sol të i po dem shok. Ka fillu, a? Unë e mendoj Artan në piton. Nja me nja. A përse shok për si unë e kur lukë? Dole si kom 5 gishta. 2-1 për Robertin. Malë të keni që atë rjetë në drejtë së dhe jo. Po thua, a? Jo, me më gudit mua, ta më kjutër. Jo, e fort është ajo. E le jush bërë. Ma të buta, Robert. Shumë forta, bërë. 5-1. 5-1, 6-1. Sa shumë 3-0, të më qutë 10-6. Artan jam su me basketbol të japësh, e? Shtot me një. Prof, kush ka qenë një rezultat për pëllë që kemi posë këtu? Duhet me tregu dishka të vërtetën. Po, me 0. Robi, duhet me tregu dishka të vërtetën. Po, Robi? Unë e këmë thonë Filip që për ping-pong s'ka kush që mund. Se, tregoj arsyn. Se ku më shtru ping-pong. Pas ka më shtru ping-pong. Jo, nuk është ato një do, kjo. Pas tu, profa. 7-2. 7-2. E këthej rezultatë, Ja, Artan së qënë gënë formë, Artan së zëtëri bakia. Mune të tash 3-0, që që të jenë dhe? Hajde, më hajtë, shatë, që do mi bëti, 3-10, më hajtë, 11, falim bjejtë, regullës që. Bravo, dërzu, dërzu. Dhe kjo puna e më është si puna kratësis. Drejtë, sfidoj e smetin. Më pas hup, më pas vitu, une qysh e ki mujtë njën që ka ushtru për një parë. Ata vitsës nuk e ki kërë. Ku përshkan? Unë si duhet me këndu. Duhet me kënu një kënë. Me këndu. Edhe me komentu. Mani, bre.
Ja veç ne të knon Artoni, vetë ne knon një kong. Kryetari i komisionit për komentim, po thotë veç me këndu kanë. Njima, kajtë kryetor këto akone, zë veç kryetor. Ja, kajtë kryetor. Kajtë shema i nga fejtë. Tu njërë është kryetar për parashikime, vetëm tjerë parashikojnë të ju. Me këtu këtë dojnë. Me këtu, me këtu. Ullu, ullu. A bërë me komentu të këtu. Po, hajtë provo. Qështë të qapi vjen kjo? Hajde. Po ta shkërë me të ndërë, ka dojnë dhe si një poqë kërëntorë. Mëse e të gjusë të eshna ashtë ase dhe koncentrojnë. Po së uatë, e të mirë kërë të koncentrojnë. Ok, së ndërë të këni dhe një putë që i birësht. Hajde, Artanë, fillojmë zëtri Bakia. Fillon një pasim, pasta një shutim dhe një gol, një reagimi dobet. Kemi shumë gëzime, kemi shumë festime. Kështu duhet me bo, po. Bravo, Artan. E bona pak si kongë fëmijëve, po. Artan, me na e kënu një kongë. Artan, e smeti po thot me këndu është kryetari kësaj, pjesët lutën, ta respektoj. A ka një kryetar tjetër dhe di shako me bo, po. Me shko me dhe me kësy. Me lujtë dhe mështit, me kënu, bo, me shko me kësy, pa jeri. Mu vëndove... Cilën këngi, smet, cilën këngi. Po, a e marë të edhe të se përëm të shko. Mojzoge, apo vjen dasë me. Mojzoge, mojzoge, apo vjen dasë me. Njele kun ta kam dhe, moj të lënze malite. Unjele kun ta kam ble, moj thëllon ze malite. Moj thëllon ze malite, jam djali qobanite. Moj thëllon ze malite, jam djali qobanite. Kjede për mbje keqë që ta këmua vëzionin original, që të gjithuitat vëzionin tjetër. E ka të gjithu një tjetër, kjede. Në fundit kom të gjithu, kërë u këtheva me makinë, elëshove kënon bilbyli po është të zalli. Ajo është një kongë që kom shu pi dy prej, ndoshta zona matë mirë shqiptarë. Pi Avni Mullës dhe pi Ibrahim Tukiqit. Një super kongë, super kangëtarë, dytë për ndyshët të diplomuar në Tchaikovski, konservatoriumin e famshëm në Moskë. Figura tjerë zakonshme që muzika shqiptare nuk i ka sot fatkecisht. Nivellin e tyne, Avni Mullin, kërë bërti më dhe të pjesa kryuse fantastik, kujtojnë veç valqin e lumëtërisë dhe pësoj që vëllë. Kështu që ajo është dëtyra jeme, ajo është misioni jemë, bashkë me ekipën që... Edhe plus është i Gjakovës. A ka mundësi sot që këmni këtë kongë kur? A ka mundësi veç me një njerë? Ka mundësi me një sot prej këturit, ku qëkojmë në të rrëndë në rrëndë. Me na i kënu pak, me na i kënu. Me na i kënu pak, katat. A ka mundësi, Ndres, a ka mundësi? Po jo, ty tje kryetari kësaj pjesë dhe një minut kikoj së në. Por mes me bu abuzime, nuk jam i sigurt me tekstin shumë, se jënë dy me të njëtin, jo, jënë dy me të njëtin tekst, edhe moj me sfidu me kryu, se me njëherë më gjuën masaj se kanë kryu për shtypin që unë zgaboj. Në faktu nga bëj shumë shpesh, po nuk i bëj ka... Nuk i bëj zërë këtë, pasaj ku di... Zëtarë të okja, me nërëve zë zbëblesin. Problemi është që nesë pas ne i bona viral në TikTok, thojnë që kë gjithë natë e bëna ma legjerata dhe që ka kujtu tekstë. Kështu që ma mirë... Kështu është i famë shumë. Ja, që më interesu në... Pra të loj famë, pra të loj famë, ju këmë lënë tjerë, vëne. Unë jam interesu në për tjetër famë. Mirë, si gjithmonë rubrika e Telegrafi Sport si jetë naturisht lajme të fundin nga Katari, por edhe kjo pytje po vazhdo në tjetë këtu. A besonin se Maroko do të befasoj të gjithë duke fituar botrojnë Katari 2022. Dheri me tani kemi 44% të votave po dhe 56% të votave jo pra. Naturisht eksperti po vazhdo në gjithë ditë me lojen pra kur kanë deshje dhe naturisht ku edhim tek eksperti 3 çmime të me dha në fund kur kanë betur edhe dy ndeshjet e gjysmë finales dhe finalja, natyrisht renditja e fituesve është një garë mjaft e nxehtë ku i pozita parë ka 118 pikë, pozita e dytë 114, pastaj pozitat e tjera deri tek pozita e 7 vin me nga 112 pikë, pra për 3 çmime të mëdha që sjell Telegrafi në bashkëpunim me sponsorët. Pa të shumë për lajmet të fundit nga Katari, mund të klikoni edhe në portalin duargjini.com aty ku mund të informoni për me të rejat
ai smetë që pasi që gishtin, kështë friction, e pasi që gishtin, nga Katari 2022, naturisht edhe për atë se çfarë ndodh në stadiume dhe jashtë stadiumeve. E pjesa më interesante ku natyrisht profa apo besoj deri tani e ka menduar rezultatin prof Kiko edhe 2 minuta tjerë. Menduani rezultat prof na do të fiksonte. Po. Robi Artur Shala po thotë sfidojnë ping pong se të çenkë shumë i fort. Sfidojnë ai ditë po thotë. Ku dush? Zotri Sokoli e Tovërlani. Po nisim me ty. Dita pa, si politikan për mdogësh me toki kohë të fundit. Jo, me njerë stafet dhe për një shpresin. Pa, shikini. Jo, si politikan të në kontra, ku t'i thu Zotri Bakia për gjithët Zotri Tovërlani. Zotri Bakia e rëvëntem. Zotri Bakia, një rezultat sak në duhet këto? 2-1 për Kroacin. 2-1, sigurt? Po, mi di sigurt, unë e... Që shë dhëtë bastor? Prognozë sigurt nuk ka, prognozë është prognozë. A jetë u shkru? Oshtë... Dishë me shkru se të shkru. A jetë u po të uke? Hajde bre Erza. Praktikonti? Shkoj e bjesa për gjyru. Me kështë e ka për ndalja, ooo. Qa strategi e Erza po më ndalë këta? Me gumi e to asë e funksionu. Goma është kjo. Ba e dita se te e gume. Jo, Erza. 2-1, tha. Erza, për Kroacin, Erza. Për Kroacin. Okej. Kërqysh më bota, majtë aty. Prof? Profa. Kemi ardhe në sekundet e fundit rezultatit sa. 2-1 për Argentinë. Mirë se nuk do 2-0, se nuk e kësha shenu sonte. 2-1. Ismet. Unë e kumë kry me prognoza, nuk prognozajmë. Edhe 3 ndeshët kanë metë. Vje kesh. Kam qenë një stërvitjet le për të dy ekipe. Ja vetëm rezultatin sonte Ismet, vetëm rezultatin. Vje kesh për të dy ekipe. 3-1 për Argentinën, Ismet, ha? 3-1 për Argentinën. 4-1. 1-1. Një stërvitje për të dy ekipe fiton Argentina në penalti. Boni për qënë të istash të shunë ty, dush mi dhonë prognozën se sënë regull. Qërë e ku është problemi? Hajde ku e problemi? Qysh të më në delë? Për që ato së përdu me që asë një më në rrimë. Ani prof, ti jetë tifoz me Argentinën, Ismet. Ti jetë tifoz me Argentinën. Komë thonë kënë ndesh jenë 50-50. 1-1 që të ishme. 1-1. Këpë i bëjmë barëzim. Qëtë 1-1. Në penalti fiton Argentina. Ti më se pytë dy herë tani, Ndrej, se... Ja, penalti, fiton Kroatë. Po, shërë portjeri, kështë që Argentinës, së është penal. Zëtëri Fetao, a keni pashkim të sakt me rezultat për në deshja problem? A bon, Zëtëri Fetao, nune me lënë me prognozu, sinqerisht, me hekë prognozën tim. Ja, prof, ku kema e, prof. E shkrujmë, e shënojmë bjetërën. Skualidhje. Skualidhje, dy, tjetë, hajde, shënojë, po, bon. E shënojmë bjetërën, prof. Kjo rezultat për ty nga duhet nesër. German Foy e keshu manal. Po, prof, taci, po kom probleme dhe nga gjimin e taci. Besoj barazim kryet, pjesa e regullt. 1-2? A 1-1? Pështirë me pas ma shumë golla se aq. Për shkak taktizime me të shumët. Ku e qyre që atë parashekimin? Jo, së qyre pa. E, okej, se më do këtë dyshim. Unë e dash vend të smitit. 1-1, po thamë, dhe unë. Edhe të 1-1. A por mësë më thonë rezultat vishë barazim, me thonë. Ja, barazim s'kemi këto, 1-1. 2-2, 3-3, 4-4. Po du 0-1, po Argentina jep një gullë, 1-1 kërëvit. 1-1 në kur në regullë, ta? Okej, këtë dhe, ki pashkjem për këtë ndeshje? Kur sa mësonë ta? Herza, ma herë tha 4-0 Argentina, dishë. Jo. Nuk fiton tash Argentina? Jo, s'tash, po të thonë. Se ke poni par manipulusi. Që shumë bo, kjo konë, rojtë. E ka shtu dozen. Si kanë vëtuar shikuesit emisionit dueli botëror në radio-televizionin duhet gjeni. Argentina 35%, Kroacia 65%. Kom peqen këj parashikim, kom peqen këj parashikim, parashikim i saktos. Ti fëste nësit, sonte, a votove i smet? Jo, s'kom votu une. Së në thash 50-50, jo. Interesant. Pse Kroacia gjithë... E kam pështetje.
Kroacia ka simpati edhe këta tifos të Ronaldos jenë bukejt me Kroacin. Si votat, që shëndohet. Edhe tifosat e Real Madridit kejt me Kroacin, Niki. Po, unë a Madridit. Toki, Kroat për investesin foqeshëve dhe në këtë ndeshe për mdogat. Edhe pse ti Jovic... Ju në regullësht, okej. Unë kom votu për veti. A votova? Para 2 vjetë, kur në zgjedhjet. Tash më synë në Facebook me votu. Prof, Kroat jenë vendosëm, këtu pëmënoj audienca duelit botror që ta mbështesin një zëri Kroacin. Shumë shpesh Kroatët shikusit kanë prognozu me simpati edhe në këtë botror ma pak kanë qenë të sakt se sa në botror në kalum. Po mendoj që në disa raste këtu kanë gabu, kanë gabu. Duke të rastit të Gjermania, kanë gabu të Anglia me Francën. Pa. Disa gabime kanë ndodhë për dalim prej kampionatet bëtërojt kalumë, po mendoj që tu ma shumë kanë votu me tifozlëk. Dhe edhe zakonisht shkonë kështu. Por ismeti mirë ta tifoz të Modricit, tifoz të... E atyre që janë... Ronaldos. Ronaldos, po fundër mesi dhe shtë me të tonë. Po, s'ka lidi. Oshtë prognoz që dëshmonë atë që tash se parën e favoritit e ka Kroacia përshkak të aty në dy rezultateve edhe përshkak rezultateve të fundët Kroacis. Me akto ma favorit që Argentina në këtë ndeshë nuk përshone. Qësh? Ma favorit që Argentina. Jo, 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 nuk se ka eliminu Brazilin, Kroacia ka eliminu Brazilin. Po gjithësësi është Kroacia, Argentina është... Jo, nesër do të qofim si po prognozojnë bastorët, por Kroacia në këtë rast është favoritin e basë shikusve, unë mendoj Argentina fiton. E kom një ndjenjë se... Jo në dy ndeshje të cilët e ka fitu Kroacia me penalti, edhe ndeshën e tret e ka fështirë me fitu, po mendoj kështu. Mirë një ardhëm këto në fund të këti dueli botëror për sonte, Robert, knaci që të kishim pjesë të panelit. Faleminderit për ftesën. Arben, knaci. Faleminderit. Bilbil Sokoli, shihemi nesër. Faleminderit. Prof, rezultatin e kom rujt dhe menja për Argentina, po pres nesër me pa durim. Arta, knaci që të kishim sonte pjesë të panelit. Faleminderit, Isme, takohem i nesër, afrim të vërdoni, gjithësësit takohem i nesër. Shikus të dashur të radio televizionit duhe gjeni erdhëm në fund të natës e sot me këtu në emisionin dueli botëror në ndërës e bashku do t'jemi nesër me njerë pas në deshjes në dërmjet komentarës e Argentinës dhe Kroacis. Aty ku shpresojmë që Kroacia të kaloj tutja, apo jo kede dhe erëzat, do t'bëjmë tifo për Kroacinë mos ndomi, ma ndemë s'kemi problemi, jo Kroacia, jo Argentina, kështu po qëndrojmë prej sondet me një komentarë me Kroacinë, bashkë me shikus të emisionin dueli botëror. Natën e mirë. Natën e mirë. Mirë mbeçi.